Për kryetarin e komunës së Haraqinës Ridvan Ibrahimi, nuk është hera e partë përfshihet në një incident të ktill. Një vit më parë Ibrahimi dhe personeli komunal morën kërcënime me jetë. Jo vetëm që mua personalisht si kryetar komuni më kërcënojnë, por edhe tër administratën komunale. Andaj, mu për këtë shkak, nga dita e martë, prej kur ndodhi edhe incidenti i fundit, deri në ditet në vijim, administrata komunale nuk do të jetë në funksion për shkak të kërcënimeve që vijnë nga personat e caktuar që shkaktojnë incidentet. I gjithë problemi ishte shkaktuar për një pronë toksore, tek e cila është para partë të ndërtohet një fush futbolli për klubin futbolistik Shkëndija, ndërsa e njëjta sipas kryetarit është uzurpuar nga persona të njohur për të dhe organet e rendit. Por fatkeqësisht, këta prona për momentin janë të uzurpuara nga ana e personave që shkaktuan incidentin. Një kohë të gjatë kam problem edhe me emrimin e drejtorëve të shkollave fillore, që në kuadër të komunës Haraqinës, nga se çdo kandidat që më jepet nga ana e këshillit të shkollës, po të njëjtat persona i kërcënojnë dhe asnjë nga këto kandidat nuk pranon për të përzgjedhur drejtor shkolle. Atëherë Ibrahimi fajson të ish-kryetarin e komunës Brahim Ajvazin, por ky i fundit i mohoi akuzat. Ai madje kërkoi që në këtë konflikt të ndërhyjë kryetari i BDI-s që, siç tha, të mos vijë deri te më e keqja. Një apel ja kisha bërë kryetarit partisë. Sidomos Ali Ahmetin, nuk ka desh me në lonën me donë në përmediumin në me donë deklarata, duhet desh me në thirë, se kjo punë, po me në ullën edhe me vetë halët ku janë e kus janë, edhe nuk o puna që një në prej, një në vrava dhe së mund të zhjithi problemet. Dialogi i zhjith problemet, po në që se shkon që shtonë, është të mund vjenë dhe të me keqë. Por nuk dihet nëse incidenti i sotëm ka të bëjë me konfliktin e njëjtë. Televizioni 21 kontaktoi Ajvazin e ai mohoi të jetë i përfshirë. Tha se derisa ka ndodhur sulmi ndaj Ibrahimit, ai ka qenë në punë, ndërkohë Ibrahimi ishte i paqasshëm.